Shumë kohë para mishërimit të Krishtit, kryeëngjëlli i madh Mikail tregoi shumë herë dashamirësinë e tij për njerëzit. Kur kalojnë nga Frigjia për të shpallur ungjillin, apostulli Joani profetizoi një vizitë të ardhshme të princit të kryeëngjëve Mikailit në një vend të quajtur Kiretopa. Shumë kohë më pas në këtë vend buroi në mënyrë të çuditshme një burim që shëronte çdo sëmundje. Njën nga besimtarët, vajzat të cilit ishte shëruar nga ky ujë, në shenjë mirënjohjeje, ndërtoi një kishë të bukur kushtuar kryeëngjëllit Mikail. 90 vjet më vonë vendoset në këtë kishë për të ushtruar një djalosh me emrin Arkip nga Hierapolis. Dashuria dhe zeli i tij për Perëndin ishin kaq të mëdha sa filloi të bënte mrekulli. Por djalli xheloz e nxiti xhelozinë e paganëve përreth vendit, të cilët si e kishin rrahur disa herë Arkipin dhe një natë u përpoqën ta bllokonin burimin, por më kot, sepse kryeëngjëlli ishte i pranishëm atje, pa u dukur dhe i pengonte. Por përsëri ata nuk hoqën dorë, madje tentuan t'ia ndryshonin rrjedhën lumit që ai ta përmbytte kishën dhe besimtarët që shkonin atje, por nuk arritën dot. Një herë tjetër ata ndryshuan rrjedhat e dy lumëjve që rrithin më lart se kisha, por kryeëngjëlli Mikail ju shfaq të lumurit Arkip, e qetësoi dhe, por si një shtyllë zjarri, qëndroi para ujrave të vrullshme që ishin gati të gëlltitnin kodrën. Me shkopin e tij goditi kodrën dhe shkëmbi u ça, duke hapur një gryke ku uji kaloi. Që nga ajo kohë, lumi u thith nga shkëmbi dhe vendi quhet Hon, për lavdi të Perëndis dhe të mbrojtësit ton Mikail.